Mirë të dashur miq, ne vazhdojmë të jemi në Neranzi Show, në pjesën tonë të tretë të bisedës, sikundër ju premtova, do të jem me profesor Vlash Mara që vjen nga Instituti Kulinar i Neranzit për të na folur rreth linjës më të re që kjo kompani ka sjellë për të gjithë konsumatorët, linjën më të re të makaronave, të cilat nuk janë si makaronat e zakonshme që ne jemi mësuar të konsumojmë për ditë, por ju vjen ndihmë sidomos intolerantëve ndaj glutenit dhe diabetikëve. Është linja e cila i mëshon miell nga bishtajoret dhe nga drithrat. Rreth parë ju falenderoj që erdhët në studion ton për të folur rreth karakteristikave dhe të veçantave që këto makarona kanë, dhe aq më tepër për të bërë një diferencë rreth makaronave që ne konsumojmë në jetën tonë të përditshme. Bashkë me ne dhe Shef Aleksandri në kuzhinë është duke përgatitur të tjera receta me këto makarona për stafin ton, duke qenë se gramaturat përkatëse në Neranzi Show në gatim ishin të pakta, kështu që ai e ka pasion këtë pjesë dhe është duke përgatitur të tjera receta me pasta. Profesor Vlashim, do doja të dija fillimisht diferencën që ekziston mes makaronave të cilat kanë bazë bishtajoret, mjellin e drithrave dhe makaronat të cilat i konsumojmë të zakonshme. Çfarë i diferencon këto? Pari, faleminderit që më ftuat në këtë emision për të prezantuar edhe disa ushqime të reja që kanë hyrë në tregun tonë, por me sa duket kanë nevojë për një informacion më të shumë të rreth vlerave ushqimore dhe shëndetësore të tyre. Sigurisht. Pikërisht, makaronat janë një ushqim i pëlqyer nga të gjithë, nga të gjitha moshat. Por me gjithë ato, kënaqësia e shijes që ato kanë, ka dhe një çmim. Cili është ky çmim? Një pjesë e produktet me origjinë nga drithrat, si tipi makaronave të zakonshme që neve përdorim në jetën e përditshme, ka disa mangësi lidhur me përdorimin e tyre nga individ të cilët kanë probleme me diabetin. Një, dhe dyta, ato që kanë probleme me sëmundjen e glutenit. Kjo është arsye ndaj glutenit. Dhe kjo është një arsye që kompanit prodhuese të makaronave të reja, të këtyre produkteve që kemi po ekspozojnë sot, kanë pikërisht këtë qëllim. Pra, këtë risi, kjo risi është për këtë qëllim, pra që ne të shmangim glutenin, duke qenë se shkakton sëmundje të ndryshme. Domethënë, për të prezantuar disa produkte të reja, të cilët janë të vlefshëm, jo vetëm për individët që kanë këto probleme të sëmundjeve, si nga diabeti, ashtu edhe nga sëmundja e glutenit, por edhe për aspektet të tjera shëndetësore që këto lloje makaronash shfaqin apo në racionet ushqimore ditore. Sigurisht. Tani kompania Neranzi ka prej disa kohësh në fakt është kjo linë në çdo market Neranzi. Ndaj tani, do doja t'i shpjegonim secilën nga tipet, nga llojet e makaronave, fillimisht me familjen e bishtajoreve apo jo. Po, e fjalë. Atëherë, produktet e kompanisë Neranzi që vinë nga një firmë e mirë njohur e prodhimit të këtyre makarona, që është italiane, Felicia, firma italiane, kanë një veçori karakteristike që unë do ta shpreh, apo duke ndarë në dy pjesë, në së pari në prezantimin e këtyre lloj makaronash, që rrjedhin nga miell i bimëve bishtajore, dhe së dyti, makarona të prodhuara nga disa lloje të drithrave, por të cilat nuk përmbajnë gluten. Pa. Pra nuk janë makarona nga mielli i grurit. Kjo është diferenca. Pa. Atëherë, lidhur me grupin e parë, unë po prezantoj disa nga këto pako apo të makaronave, që është thjerëza të kuqe. Akoma të pasura shumë në krahasim dhe me thjerëza të tjera të kuqe. Po një linjë vinë në format të ndryshme, por me bazë bizele jeshile. Bizele. Dhe fasule jeshile. Fasule jeshile. Është ajo fasulja e vogël me ngjyrë jeshile. Ky është grupi i familjes bishtajore. Ky është grupi i parë i makaronave me origjinë nga bishtajore. Nga bishtajoret. Grupi i dytë i makaronave janë nga drithra, po jo nga gruri. Nga drithra, si kur sa është misri, ju mund të shikoni këtu. Po, më falni. Hikra. Gruri saracen, misri dhe orizi. Po.
Pra nga mjeli i... Gruri saracen, kje tha. Edhe një loj përzirje drithrash, dhe makarona nga një përzirje drithrash, që mund të shikoni këtu, ose në këtë paketën këtu poshtë. Tashi, çfarë duhet të themi për këto dy kategori, apo të ushqimeve që janë prezentuara këtu. Së pari, produktet e makaronave të tipit bishtajore, kanë një veçori karakteristike, kanë sasi të lartë të karbohidrateve me emrin amidoni, ose një seshteja, si që kjojmë në jetën e përdiqme. Në sasi, nga 51 deri në 56%, pra është një shifër e konsiderueshme. Këto makarona kanë një veçori, sepse amidoni i tyre është një lloj strukturor i amidonit, jo si i zakonshmi, i cili nuk tretet në zorën e hollë, por tretet në zorën e trashë. Që do të thotë, si kur amidoni i zakonshëm, apo tretet në zorën e hollë, a i shëndrohet totalisht në glukozë, pra në arrit përqendrimin e shekerit në gjak. Ndërsa ky tip amidoni tretet në zorën e trashë, duke u shëndruar në acide yndyror të dobishëm për energji, por edhe për të përftuar glucide dhe lipide që ndërtojnë ato qeliza aty ku kryet ky shëndrim. Mund të jetë një shkak për rritjen e numrit të diabetikëve, duke qenë se ne jemi popull që i duam pastat apo jo. Pa marr ato. Kjo është edhe arsye që këto produkte ushqimore të grupit të bishtajorave që nuk treten në zorën e hollë, por në zorën e trashë, neve nuk na rrisin treguesin e glicemisë. Pra janë produkte ushqimore shumë të vlefshme për t'i përdorë qoftë diabetikët, gjithmonë me këshillat caktuara, apo kjo është kryesore, por edhe njerëzit e zakonshëm. Tani, së dyti duhet të shpreh një vlerësim krahasues, lidhur me përqendrimin e shekerit në gjak, ose indeksin e glicemisë që shfaqin apo këto lloj produktesh. Indeksi glicemisë, ose i përqendrimit të shekerit në gjak, në këto bimët bishtajore, në ushqimet bishtajore, është nga 29, po flasë me disa shifra, më falje, 29 deri në 30%. Në makaronat e zakonshme, shkon deri në 50%. Në orizin dhe në bukën e zezë, shkon deri në 80%, dhe në bukën e bardhë, shkon 20%. Kështu që kur bëjmë një vlerësim krahasues në pas të këtij treguesi, natyrshëm, neve marrim dhe një informacion më shumë për mënyrën se si duhet ushqemi me qëllim që neve të ruajmë një përqendrim të shekerit në gjak të caktuar, apo ose mos dëmtohemi nga përdorimi i ushqimeve apo që kanë shumë amidon. Amidon, është e vërtet. Kjo është një nga arsyet. Sidomos, jo vetëm për njerëzit e shëndetshëm, por edhe për ato që kanë probleme me diabetin. Kjo është vlerësimi i parë, apo që mund bëjmë nga kjo pikpamje, lidhur me përmbajtjen e këtij lloji amidoni, apo që përmbajnë këto ushqime. Pra, për të bërë një përmbledhje, janë me fat diabetikët në vendin tonë, që më në fund ju erdhi një lloj paste, të cilin ato mund ta konsumojnë pa frikë, pa rrezikuar shëndetin e tyre. Sigurisht, do ta shprehim edhe pak më vonë. Veçoria e dytë dalluese e këtyre lloj makaronave është se këto kanë përqindje të lartë të proteinave. Në masën nga 20 deri 26 gram për 100 gram makarona, që është e parafort ose pak më e madhe se përmbajtje e proteinave në mishin dhe në peshkun. A, mund të jenë zëvëndësuse shumë e mirë, duke që një arsye që bimët bishtajore janë burim proteinor. Proteinor. Bire jo vetëm i proteinave, po dhe i karbohidratëve si amidoni që përmëndën pak më sipër. Më tutje, veçoria tjetër se treqëmëria e këtyre proteinave të bimëve bishtajore, dhe këtyre tipet makaronave, është rrëthë 80-90% në krasje me 60-70% që janë treqëmëria e drithra, proteinave të drithrave, dhe në krasim me proteinat e vezës, të qumshit dhe të mishit, që shkojnë dhe 100%. Pra në këta aspekt, ato janë një burim proteinor i vlefshëm edhe nga pikpamja e shfrytëzimit të energjisë nga proteina. Nga ana, në ky lloj proteine, pra që është më shëndetshme se sa proteina shtazore, po. Nga ana tjetër,
në 100 gram makarona apo të këtij grupi përmbahen sa 20 deri 26 gram proteina. Po, 100 gram i referoheni porcionit për çdo individ, po, sikur të ishte edhe për çdo individ. Po. Në krasim me 36 gram proteina bimore që kërkohet për të hartuar apo se për të plotësuar një racion ushqimor ditar. Prej 2000 kalori për nxënës ose student, të cilët nuk kryen aktivitete fizike, por një punë normale që apo e kuptoj, jetën e përditshme, po, një ritëm normal i më tutje. Makaronat këtyre bimëve vegetariore dallohen dhe për përmbajtje të lartë fibrash, që shkon nga 5 deri 10% në krasim me ato nga drithrat, apo që shkon 1 deri 2%. Po. Cilat na mbajnë të ngopur për një periudhë të gjatëkohore apo jo? Mesatarisht, pra, në 100 gram makarona të këtij lloji, neve sigurojmë mesatarisht 8 gram fibra në raport me 25 deri 30 gram fibra që duhet marrim në ditë. Në ditë, po. Pra janë një burim i vlefshëm fibrash. Pastaj, këto tipe makaronash përmbajnë edhe proteina të grupit, më falni, vitamina të grupit B. B1, B3, acid folik dhe pastaj lëndë minerale si kaliumi, fosfori, magneziumi dhe hekuri. Së fundi, unë dëshiroja të theksoj që këto produkte janë të certifikuara dhe të sigurta nga pikpamja përmbajtjes së mykotoksinave, metaleve të rëndë, pesticideve dhe intolerancave ushqimore. Kjo është edhe ajo që ne nuk duhet të themi, po bëjmë thjesht reklam. Por, ashtu si kurse në përgjithësi, për të gjitha ushqimet, neve duhet të krijojmë garancinë e përdorimit të tyre, edhe në këtë rast, apo neve duhet të shprejmë atë, dhe kompania Neranzi ka të gjithë fletë të analizave që garantojnë cilësinë e këtij produkti për shëndetin e njerëzit. Absolutisht, duke patur parasysh që ato brumin e krijojnë përmes bishtajoreve dhe ato magazinohen ndërsa krijohet brumi për katës. Informacione shumë të vlefshme për publikun, jo vetëm për ata të cilët e duan pastën, por nuk e konsumojnë dot apo janë intolerant ndaj glutenit dhe nuk gjejnë zgjidhjen e duhur, por për faktin se ne krijojmë një mënyrë të re, një mod të re, në thonjza, të konsumimit të legumeve apo jo. Do të shprejmë këta pak më vanë. Nga sa u përmëndëm, apo mësipër, neve duhet të arrim në disa përfundime, që makaronat bishtajore janë një ushqim shumë i bilancuar nga pikpamja përmbajtje së karbohidrateve, proteinave, fibrave dhe vitaminave, lëndve minerale dhe vitamina, shumë i balancuar. Së dyte, ato mund të përdoren si produkti vetëm për ato individ që vuhen nga smundja e glutenit. Nga ana tjetër, ato dallohen për një indeks glicemie të ullët, si që shprejmë pak më parë. Kështu që duhet t'jen ushqimet të preferuara në racionet tona ushqimore, për çështje shëndetësore. Por jo vetëm për çështje shëndetësore, apo jo edhe për linjat e trupit. Ja, do t'a themi pak më parë. Apo do t'a themi, se vetëm 4 minuta kemi kohë. Këto të rreten shumë nga dalë dhe nuk krijojnë atë ndjesinë e ngopjes, së me një hershme. Ato janë të përshtatshme për individet të cilët vuhen nga çrregullime të tensionit të gjakut, të qarkullimit të gjakut dhe të ritmit të zemrës, për diabetikët dhe ato që kërkojnë të ruajnë peshën normale ose të bien nga pesha. Por besoj edhe për kolesterolin janë fantastike, duke patur parasysh që legumet janë aleat shumë i mirë i uljes së yndyrnave në gjak. Unë do të përmendja një diçka domën nga e kaluara lidhur me thjerzat. Në kohën tonë, thjerzat ne i quanim ushqimi balerinave. Kështu që këtu nuk është çështje për reklam, po vërtet, është një ushqim shumë i bilancuar, energji për shkak të shuhet. Kjo është edhe një shprehje e një tradite popullore që kemi pas neve me përdorimin e bimëve bishtajore. Që fasuleve u thonë ushqimi i fukarajve. Por, fatkeqësisht, në shtëpia tona, por edhe sidomos në restorantet, këto produkte gjenë pak përdorim. Kështu që edhe ky emision, në përmjet ti prezentimi, ka dhe si qëllim të sensibilizoj populatën për të përdorë ushqimet bishtajore, ashtu se jo se ato nuk përdorë, po më shumë, dhe sidomos këto tipet restorant,
me qëllim që ne të edukohemi me një mënyrë të re të ushqyerit. Të ushqyerit. Ta bëjmë kulturë dhe të përmendim të re të ushqyerit. Një studim i cili vetëm para një viti e gjysmë, Organizata Botërore e Shëndetësisë shpalli familjen e legumeve si ushqimin më të mirë në botë. Ky është një studim i vlefshëm për të kuptuar më mirë mesazhet rreth kulturës të ushqyerit në këtë bisedë. Familja tjetër e këtyre pastave, shumë pak kohë kemi, por janë në fund, po jo më pak të rëndësishme, e drithrave, makarona me miell orizi. Po. Makarona me lutem mund të shikoj. Po, me miell orizi, me miell organik orizi të zi, miell orizi dhe misër. Po. Hikra? Po, hikra. E kam tu hikrën, po. A, keni aty, po, hikrën, po. Edhe një të dukën, kjo është aty, shkarës. Disa lojet të ndryshme, format të ndryshme që t'i sjellim edhe në recetat tona. Këto tipe makaronash nuk janë të përbërë nga miell gruri. Dhe të gjithë këto tipe të drithrave që janë prezentuar këtu, me këto makarona, nuk përmbajnë gluten. Kjo është veçoria karakteristike. E përbashta e të dyja? Prandaj kanë të njëjtat që më thashë vlerësime, si që bënë edhe për bimët bishtajore. Nga anë tjetër, këtë tip makaronash, nga këto drithrave, ka të njëtat karakteristike lidhur me shekjerin që ato përmbajnë, ose karbohidratin me emrin amidon, po një tip amidoni rezistent, apo i cili, si që shprejnë dhe mësipër, është ma efektiv sepse nuk të rritë për qëndrimin e shekjerit një gjak, pra indeksin e glicemis, pra është një ushqim të shikjit tretet nga dalë, edhe në mënyrë të dobishme. Pra, me gjithë të gamë që ju është përmondët, ne pa fritë mund të konsumojmë gjithë do ditë. Sigurisht. Një ditë me bizelet, një ditë me makarona me fasulin, me thjerza, me miell orizi. Pra, i adhurojmë shumë pastat, por nuk paguajmë peshoren, apo i latët për problemet. Këto pra e to veçori karakteristike, se tjerë paka shumë diferencia tjetë në vogla në përmbajtjën e këtyre treguesve të proteinave, apo e të yndyrnave, ose të lëndëve minerale dhe vitaminave. Ju falenderoj shumë, profesor Vlashi, për të gjitha informacionet shumë të vlefshme për publikun tonë, lidhur me këtë linjë të re nga kompania Neranzi. Ju mirpres në puntata të tjera për të folur për të tjera tema që lidhen me shëndetin tonë. Faleminderit dhe juve që keni qëndruar në këtë transmetim, ditë të bukur, shihemi nesër.